sor. Ja, shikon. Të burgosur. Vëllai i madh ju jep mundësinë të përzgjidhni dy banor që doni të sillni në burg, pa e ditur se cilët do të jenë dy prej jush që do të përzgjidhen për t'u liruar nga burgu në mënyrë që të bëhet ky shkëmbim. Për dy të përzgjedhurit nga ju duhet të bini dakord të katërt. Pas përzgjedhjes do të keni mundësinë të bëni thirrje banorëve në living me arsyen pse duhet t'u lirojnë. Secili prej jush do të bëjë fjalimin e tij dhe banorët do të jenë duke dëgjuar. Kujdes, nuk mund t'ju tregoni se cilët prej tyre keni përzgjedhur për të dërguar në burg. Për këtë shkëmbim, çmimi të madh do t'i shtohen 5000 euro. Nëse nuk bini dakord, do të zbres 5000 euro. Pra, ne këtu do zgjedhim dy persona që duan ne të vinë në burg. Pra. Do bëjmë fjalimet tona, do i shohin ata në living fjalimet tona se si ne duam, pse duam të dalim ose pse duam të nxjerrim. Edhe ata do vendosin se kë do marrin ata, po ne nuk e dim. Dhe ne nuk duhet t'ua themi atyre se as ata zinë për ne, as ne për ata. Thjesht do bëhet shkëmbimi në fund. Po. Edhe tani ta vendosim mirë kë duam të marrim. Pastaj do përgatisim fjalimet. Dhe i përgatisim fjalimet. Duam të marrim, po duke llogaritur që dy do dalin. Dy do dalin. Po ne e dim se kush duhet vi këtu. Kush? Efi me Luizin. Jo. Pse? Jo, jo. Nuk e zgjedhi. Nuk e zgjedhi. Por nuk është si pra. Si nuk, jo, ne do e zi. Jo, ne të kasë vendosim dy emra. Kush do një të vini këtu? Po. E fje Luizi do vini këtu të flenë gjumë, se nuk në dalje. Të kuptot i këtë? Pastaj nuk... Duhet të hakë merem me. Po, prezendo di kë hapë një konflikt të rinë. Jori dhe... Nita. Jori dhe... Jo, goca, se do vërë goca në burë në. Po pra se ne do ne duam që të dali kjo. Po ne nuk e dim këtë nxjerrim. Okej, okay, Jori dhe Elvisi. Po pse pikërisht Jori dhe Elvisi? Po nuk shkon Jori dhe Elvisi. Nuk shkon Jori dhe Elvisi. Nuk shkon. Nuk kanë ndryshim. Po dhemi dhe ne dy këtu. Po ne se dim kush do të jenë. Po dim kush do jetë. Nga ne dy. Nga ne të katër. Po pra, nga ne po pra, të katër. Nga ne të katër. Mirë, Jori me Nita. Që atëre s'ka rëndësi kush do zgjedhë. Jori me Nita. Po duhet ta zgjedhim dy. Pse Jori me Nita? Dy që do marrin. Po na i kanë ditë që Nita kot. Jo, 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 në raport me ne të katërt, po, ato. Po ne s'dim kush do hiki. A, jo, ky po thotë që të marrim njerëz që shkojnë mirë me ne, të katërt. Edhe të bëjmë të katërt me ne të katërt, ne ato shkojnë mirë. Edhe të bëjmë një situatë kështu humor. Po të Elvisi. Po kalojmë mirë. Po Elvisi nuk shkon me Jorin. Apo pa ka shumë. Ora kush ka ngelur anë? Po mos e marr Visi për kështu po sa. Atëre është. Do ta marr Visi. Po të marr i çik shumë në stres, do bëri në stres, Visi nuk ban dot atë situatë, do të mbaj të thonë. Më mirë Jori me nuk ka lezet të vini Visi. Jori me Nitën them unë. Të provojë në burgun. Po Jori me Nitën them. Po do gallat Luiz Efi. Jo, jo, jo. Po Efi Kiara. Pse? Jo, jo, jo. Po së shkon me mua ta. Do flenë gjumë, beso. Do flenë gjumë. Jo, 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 jo më nita me atë dhe janë solare me të gjithë. Po më thëmë marim një shumë një gocë. Që si do që të vi probabilitet... Po do ngellet një gocë më prapë. A, mi bje po i të se do iki kjo, jam i sigur që ata do se është ferë. Përre, të themë në cilin do zjedhin ata tri këtu. Unë dhe. Apo, ata do të zjedhin juve, po ju ndoshta dilni. Nësa vëlla i ka menduar që ju dili ku e dini ata. Ata do zgjedhin unë dhe Dea të rinë këtu. Po ata nuk zgjedhin të rinë këtu, ata zgjedhin këtë do në zjerin. Jo këtë do kush do rinë. Po pra, ata do zjedhin që të rinë ne të dy. Po nëse të nëzjerin të rinë dhe... Tani, ti, shkon një me jorin, ka vendosur ju të dy dilni. Shkot a bëjmë këshu, plani A, në qo se ju dilni. Po. Vendosin ata, po. Dilni, plani bënë, qo se ju rini, këtë do ti. Ja, vendosin tani kush do të vi, ata të bëjnë njëtë që kush do rria aty. Ta nisim nga gota, në qo se ti, ata vendosin ti të rishtu, këtë do ti. Ba më në dea nuk do e sjeri aty. Ba më ty njerë jo. Sua? Jo. Nuk më të më. Ska shans. Po e në qo se... Atere ti vendos një, ti vendos një. Unë dhe ti kemi probabiliteti më të ullët që të rikëthejmë. Atere lëmë shirë. Vendos një ju të dy në një këdoni dhe ne do themi okej. Unë them Jori dhe Visi. Ju shkoni më mirë më dhe... Po, këta po thonë që visi pra... Po, në rehu, në rehu, atë që thonë ju, është problema. Nisë të fërë. Po, e ju është ideja i që kush e votoj, kush ka ngellur në shpiore, më thonë i pa. Jori, Nita, Visi, Luizi, Kjara, Efi, gjasht. Unë thëmë Jori e Visi, do kalujmë shumë mirë, beso. E nuk dojmë betë të fare atë. Ose Nita. Nita me Jori. Jori, Visi, Jori, Nita.
Gjithmonë Jori, domethënë. Jo, Nita, Nita. Jori visi Nita. Ja, do Jori. Po tjetë, apo do Jori, po se. Ne kam shoqë, po tani se di. Atë Jori, mos e marrin sikur po i dënojmë. Ja. Ne ta marrim si